Në garë me kandidatën e regulatorit audiovisiv të Britanisë së Madhe me shumicë votash, kryetaria e Autoritetit të Medjave Audiovizive Armela Kersniqi është zgjedhur nën kryetaren e platformës europiane të entëve regulatore. Në mbledhjen e 59 të EPRAS, Kersniqi ka marrë mbështetjen e shumicës së 52 autoriteteve anëtare të EPRAS të pranishëm në këtë mbledhje. Kjo është hera e parë që Shqipëria zgjidhet dhe përfaqësohet në nivele të tilla të larta në një platformë mbarë europiane. Jam vërtet e nderuar për besimin që më dha. Shqipëria është një vend i vogël, por kjo nuk ka të bëjë fare me përmasat e saj. Votën e sotme do ta shihni në përkushtimin tim profesional, energjinë dhe kontributin tim të plot gjatë ushtrimit të kësaj detyre. EPRA përbëhet nga 56 autoritete anëtare nga 47 vendet e Europës. Ky bord përfaqëson platformën e eventeve ndërkombëtare, propozon një strategji 3-vjeçare, harton programe vjetore të punës dhe aktivitetet përkatëse.